Pas 5 muaj shtym edhe tension në parlament, sot kuvëndi është rikthyer normalitetit, par në marveshjes Berisha, Bardhi, Rama, dhe sot kanë dalë edhe emrat dhe janë miratuar komisionet hetimore. Unë do të doja një koment nga gjithë, po do të nisë me zotin Vangjeli fillimisht. A duhet gëzohen, zotin Vangjeli, shqiptarët nga ky fakt, pra që parlamenti është rikthyer normalitetit? Jo, fillimisht po lejoni... Që pas marveshjes erdi paqa në një farë mënyrë? Si lufta, si paqja janë të rreme, është ndryshe krejt nga jo që shikojmë në televizor, sepse dhe arsyet e fillimit të luftës, edhe arsyet e vendosjes së paqes, nuk janë ato të cilat fliten. Gjitha palët bëjnë sikur. Nga kjo histori, i humbur i vetëm është ai që u përjashtua sot, Lulzim Basha. Lulzim Basha, i cili... unë nuk e di si quhet ai aplikacionin në telefon, por kur merr një portret njerëzor, e vendos në iPhone dhe e bën njeriu që të duket më i vjetër ose anasjellës. Më i ri, po. Basha duke aty në rolin e Berishës, duke tentuar të trashëzërin si Berisha, por ka mjetet e pamundura për të bërë të njëjtën vezë që bën edhe Berisha në foltorin e parlamentit. Ajo që ka ndodhur është thjesht, është pushuar nga puna zoti Ali Behaj, me motivacionin se as nuk mund as nuk do të mundte të bënte diçka në komisionin për reformën zgjedhore. Dhe pjesa tjetër pastaj është në hipokrizi. Rama, i cili ka shansin të zgjedhë mes Berishës dhe Bashës, pavarësisht se i do të dy, nesër kur të vi puna në zgjedhje, dhe Berisha, i cili tashmë shikon Bardhin si njeriu i cili mund t'i nxi faqen në ti zbardh faqen. Shikoj, ishte lapsus freudian, ndoshta sepse për fat të keq nxirja e faqes politike në këtë rast mund të ndodh minimalisht në tetor, nëse Shqipëria thirret në zgjedhjet e parakoshme, maksimalisht në prill. Mund të ndodhë? Padyshim që mund të ndodhë. Padyshim që mund të ndodhë.